Në Shqipëri, kosto e pasojave të dhunës për llogaritë 315 dollar për person ose sa 3.8% e prodhimit të brendshëm bruto. Vlerësimi ka ardhur në një raport të Institutit për Ekonominë dhe Paqen, që ka marrë në konsiderat shpenzimet që lidhen me krimet e pronës, vjedhjet e automjeteve, zjarrvënien, vjedhjet shtëpiake si dhe dhunën seksuale. Shumë nga masat parandaluese, siç është sigurimi i pronës ose kostot për bizneset e mbikëqyrjes, pajisjet dhe kohën e humbur të menaxhimit, shpenzimet e drejtë për drejta të dhunës në familje, në aspektin e humbjeve të pagave, shpenzimet emocionale dhe kostot e rimëkëmbjes. Analiza është kryer për 162 shtete dhe Shqipëria renditet e 104-ta. Sipas Institutit për Ekonominë dhe Paqen, Europa ka shtetet më të paqëta në botë, ndërsa Afrika dhe Lindja e Mesme kanë paraqitjen më të keqe. Vitin e shkuar, kostot e pasojave të dhunës në të gjithë botën arritën 13.6 miliard dollar, ndërkohë që krahasuar me vitin paraardhës kanë pësuar ulje. Raporti thekson se vendet me nivelet më të larta të paqes shpenzojnë midis 1 dhe 2% të prodhimit të brendshëm bruto për sigurinë e brendshme. Vendet me nivele mesatare tentojnë të shpenzojnë më shumë, ndërsa ato me nivelet më të ulta në përgjithësi shpenzojnë më pak se 1% të prodhimit të brendshëm bruto për sigurinë e brendshme.